Çfarë pritet të ndodhë në seancën e sotme? Përshëndetje Esmeralda, atëherë ditën e sotme është caktuar në orën 13:30 të mbahet në gjykatën e posaçme nga gjyqtarja Irina Gjoka, e cila ka firmosur masat e sigurisë në mungesë 3 ditë më parë, të mbahet seanca për komunikimin e këtyre masave të sigurisë. Nga ana e gjykatës ka patur, po themi nga ana e sektorit të sigurisë, ka një rritje të nivelit masave të sigurisë për sa kohë që është lajmëruar që kësa anës do të mbahet në orën 13:30. Kemi arritur të mësojmë që Jamar Bërmaltezi, cili aktualisht mbahet në dhomat e parabugimit apo blokut të sigurisë, do të përfaqësohet nga dy avokatë në seancë, e konkretisht nga avokatet Antoneta Sevdari dhe avokati Klodian Skënderi. Nga ana tjetër, nuk kemi arritur të mësojmë se biznesmeni, ndërtuesi Fatmir Bektashi, nga kush avokat do të përfaqësohet, ndërkohë që për ish-kryeministin Sali Berisha, është një fakt i njohur publikisht, tashmë avokati i tij do të jetë Genci Gjokutaj. Megjithatë, nuk dihet nëse Sali Berisha, në cilësinë e ish-kryeministrit të vendit, ku gjykata e posaçme me kërkesë të SPAK ka caktuar për të masën e sigurisë, detyrim për të paraqitur me policinë gjyqësore dhe masën tjetër ndalim për dalje jashtë shtetit, do të paraqitet apo jo në orën 13:30, për sa kohë që zoti Berisha ka refuzuar që të marr kontakt me oficerët e policisë gjyqësore të drejtorisë qendrore të hetimit në policinë e shtetit, të cilët kanë kërkuar që ti komunikojnë atij të këtë masë sigurie dhe siç është bër me dije, zoti Berisha e ka cilësuar këtë një vendim antikushtetues dhe kështu ai nuk ka pranuar që ta firmos. Mbetet për tu parë Esmeralda sepse askush nuk di ta jap një përgjigje deri në këto momente se çfarë do të ndodhë nëse zoti Berisha nuk paraqitet në orën 13:30 përpara gjykatës së posaçme, konkretisht gjyqtare Irina Gjoka, për të bërë verifikimin e kushteve të masës së sigurisë apo masave sigurisë, sepse janë dy masa që janë ndërmarrë ndaj tij, qoftë ajo e detyrimit për të paraqitur, por dhe ndalimit për dalje jashtë shtetit. Nuk dihet çfarë do të ndodhë, ndoshta gjykata mund të urdhërojë një shoqërim të detyrueshëm ose prokuroria të ndërmarrë hapa të tjerë, por kjo mbetet për të parë sepse zoti Berisha ndoshta deri në atë orë mund të ndroj mendje, po themi, dhe mund të paraqitet në gjykatën e posaçme. Kjo është një çështje e cila është hetuar që në vitin 2020 nga dy prokurorë, konkretisht Ngeleta Milonaj dhe prokurori tjetër i SPAK, i është drejtuesi i prokurisë posaçme Arben Kraja. Jo, para se të kalosh pak tek kjo çështja, zoti Berisha mund të përfaqësohet edhe vetëm me avokatin. Nuk është e detyrueshme që ai të jetë prezant në seancë, apo jo? Jo, Esmeralda, është e detyrueshme që zoti Berisha të jetë vetë i pranishëm në seancën, e cila cilësohet si një seancë shumë e rëndësishme për t'ju komunikuar zyrtarisht akuzat në gjykatë dhe për të verifikuar kushtet e zbatimit të kësaj mase sigurie. Zoti Berisha, pasi të jetë paraqitur në këtë seancë, më vonë mund të zgjedhë që të përfaqësohet nga avokatët e tij, por është shumë e rëndësishme që në seancën e parë gjyqësore ai patjetër që duhet të paraqitet në gjykatë, ndaj dhe thashë që nuk dihet si do të procedohet në rast se zoti Berisha do të zgjedhë që të mos ta njohë këtë vendim gjykatë, ashtu siç të paktën ka deklaruar publikisht, por nga ana tjetër ka zëra që thonë që njoftimi i zotit Berisha tashmë quhet i ezauruar, sepse ai ka mbajtur një konferencë për shtyp ditën e shtunë, ku dhe ka dhënë deklarime mbi të cilat të japin përshtypjen dhe bindjen që ai është i njohur me këtë mas sigurie. Megjithatë, mbetet për të parë se si do të procedohet në të dyja rastet, në qoftë se zoti Berisha nuk paraqitet dhe në qoftë se ai do të jetë i pranishëm në seancë bashkë me avokatin e tij Genci Gjokutaj.